Mirë, mësojmë të tjera detaje dhe informacione rreth këtij shorti me kë do të përballet Shqipëria, cila është ndeshja e parë që do të luaj. Lidhemi drejt për drejt me kolegun Ernest Koçi. Ernest, përshëndes. Alda, përshëndetje. Ka qenë një short shumë i frikshëm, le të themi, për Shqipërinë, pasi do të ketë përballë kundërshtar të jashtëzakonshëm, të cilët janë mësuar me trofe dhe janë në një formë, le të themi, nga më të mira që po kalojnë në përjashtim të Italisë, që ndoshta nuk është kundërshtari më i fort për momentin, por gjithsesi është kampionja e Europës në fuqi dhe pritet që Shqipëria të ketë shumë punë. Por fillimisht le të ndalemi për të cituar të tre ekipet kundërshtare që Shqipëria do të ketë në Europianin e Gjermanisë 2024, që do të nisë në qytetin e Mynihut dhe do të mbyllet në kryeqytetin e Gjermanisë. Pikëse pari në grupin B ku bën pjesë edhe Shqipëria, është shortuar Spanja, ekipi favorit nga vazo A. Më tej ka vijuar shorti UEFA-s duke hapur vazot e dyta ku Spanjës i është bashkuar Shqipëria e kualifikuar për herë dytë në Europian, duke qenë përballë një kundërshtari që është 3 herë kampioni i Europës, si Spanja, ku periudhën më të mirë ka patur në vitet 2008 dhe 2012. Duke jo vetëm kaq, por Spanja është kualifikuar pas një problem në Europian në Gjermani 2024 dhe është kundërshtari më në formë për momentin që mund të jetë në grupin tonë. Për të vijuar më pas me hapjen e vazës së tretë, ku Shqipëria dhe Spanja kanë rënë në të njëjtin grup me Kroacinë. Është një kundërshtar me një futboll të jashtëzakonshëm, sidomos vitet e fundit, i cilësuar edhe si Brazili i Ballkanit, për vetë faktin se Kroacia është gjysmë finalistja e botërorit 2022, të zhvilluar vetëm një vit më parë në Katar 2022, pra, dhe është gjithashtu edhe finalistja e botërorit 2018, shka të regon për një grup, me të vërtet një grup ferri për Shqipërinë, por gjithshka nuk u ndalë më këtu, pasi për më tepër, në vazën e katërt, Shqipëria shortuar edhe me Italinë, një kundërshtar me yje në përbërje, edhe pse ka ardhur nga disa eliminatore me shumë ulje ngritje, por që në fund fundit mbetet Italia 4 herë kampione e botës dhe 2 herë kampione e Europës. E fundit në 2021-shin në Europianin e zhvilluar në disa qytete të ndryshme të Europës dhe u përmbyll në Londër, atje ku Italia arriti që të fitonte përballë Anglisë. Pa diskutim, edhe në mediat në Spanjë e kanë quajtur një grup ferri, duke i referuar më shumë të i kuptohet Kroacisë dhe Italisë, por edhe Shqipërisë që si pas Schneiderit, futbolistit që ka bërë historinë me Hollandën, është ekipi ose pritet jetë ekipi surpriz në Europianin e Gjermanisë, që do të nisi me 14 qershor me ndeshjen mes Gjermanisë dhe Skocisë. Është e vetmja sfidë ditën e parë të Europianit që do të luhet në orën 21, ndërsa ashtu si edhe në grupin e Shqipërisë mbetet për të përcaktuar datat dhe oraret e ndeshjeve të tjera. Për të ndalu pak edhe te grupi i Shqipërisë, ndeshin e parë kombëtarja jonë do ta ketë me Italinë me 15 qershor dhe më pas do të luaj me Kroacinë dhe në fund do të jetë përballja me Spanjën. Duhet theksuar se nga grupet e Europianit do të kalojnë direkt për më tepër në fazën e 1/8-ave dy ekipet që renditen të para. Por jo vetëm kaq, pasi edhe nëse renditesh i treti do të kesh të paktën gjasa për të kaluar grupin, për vetë faktin se kështu është sistemi e Europianit. Përveç 12 ekipeve të kualifikuara si vendi i parë dhe i dytë, ku kujtojmë se janë 6 grupe me nga 4 ekipe, do të jenë edhe 4 ekipet e 6 grupeve që janë renditur vendet e treta më të mira. Pra Shqipërisi duhet një fitore me patjetër, por në bazë edhe të rezultateve të grupeve tjera mund të ketë mundësinë për të kaluar si e treta më e mirë në grup. Tani për të ndalur pak edhe tek shortin përgjithësi për të vijuar me grupin A, ku Gjermania do të jetë në grup me Skocinë, Hungarinë dhe Zvicrën. Në grupin B bën pjesë Shqipëria, Spanja, Italia dhe Kroacia. Në grupin C, Slovenia, Danimarka, Serbia, Anglia. Në grupin D do të jetë Holanda, Austria, Franca dhe fituesi i grupit A nga Liga e Kombave. Në grupin E,
Belgjika, Slovakia, Rumania dhe do të ketë fituesin e grupit B nga Liga e Kombeve. Në grupin F, Turqia, fituesi i grupit të Ligës C nga Liga e Kombeve dhe Portugalia. Gjithsesi ajo që na intereson më shumë është grupi B, ku pa diskutim është një grup ferri dhe mbi të gjitha për tifozët do të jetë spektakël, pasi do të jenë tre përballje shumë të mëdhaja për kombëtaren tonë, duke ditur se kundër Spanjës dhe Italisë asnjëherë nuk kemi korrur fitore, ndërsa me Kroacinë do të jetë hera e parë që kuqezinë të Silvinjës do të përballen në historinë e kombëtarës kuqezi, por edhe në European. E qartë, në fakt na pret një European interesant dhe emocionues edhe për ndeshjet kur do të luajë Shqipëria. Ernest, faleminderit për gjithë informacionet. Kënaqësi.